Duket që shumë frik e ke qit, e ke lansu, një balad, një qami thona saj, një kështu, tekstin kush e ka shkrujt? Beka. Beka. Qudiset këto tjerat këtë vetë i shkrujnë. A i ke shkrujt këtë tekstet vetë? Betëm një tekst, ose një tekst edhe një pjesë tjetër, një kohë më atë hershme, ato e ka shkru, do më thonë, i kena krejt është Memli Krasniqi, e ka shkru, edhe në kongën Mostanin, është Dugaqin Gorani, komplet që e ka shkru tekstin, edhe e ka qëllu që sot e së ditit s'ka dru, tjerat, A ju ke shkru edhe tjerëve ndokët? Ju ke shkru edhe tjerëve plan? Pa tjetër, po, në sta Beka. Edhe në ura shpesht ka tjerë, si për tekste, si për ato remiksa që ja bëjsh anë e këne, Beka o koni gjithanshëm. Mu, që ma ka ndresh një kuzhin, që ma pat bohe, së dhe kësaj dite... Alo, gjollo kuzhina. Së dhe kësaj dite nuk më qenet një dëllap, tranecika në tela, babo, o, që të është, dhe thiri, Beka kënë zica, nëllë qenë, një të shkonë me kalli. Një me, një pytja. Beka... A, është e vërtet që... Më vishë më falë, zamë. Vishë më stanin, ja, lampës a mu. A, është e vërtet, lampës, a, është e vërtet që të shkonë punë me aeroplana. Dhe me janë me udhëtunë për punë. A, O që 7-18 vjetë... Na shkojna me kjerë më autobusa? Me qka shko piloti në puna, e din? Piloti, me qka shko puna? Me bicikë. Po, me aeroplane, me autobusa, me ta qëta që që uëmë për para. E ka shko në puna me aeroplane. Piloti, jo. Qako dalim Beka pi pilotit? Që Beka... Ja i punë shkën me kjerës e me bus. Unë e shkën me aeroplane. E shta karonës që të... Ej...